Gra dhe vajza shqiptare, Shqipëria ka ngecur 8 vite në vend numëro me qeverisjen e Edi Ramës. Ai na ka dhënë çdo arsye për të ndryshuar, për të përpjekur në çdo mënyrë për të risjellë shpresën në Shqipëri. Çfarë duam ne të ndryshojmë? Duam që familjet tona të kenë të garantuar minimumin e nevojshëm për ta jetuar jetën me dinjitet. Duam që të përfitojmë në vendin ton një edukim cilësor dhe një profesion të cilit mundet ta praktikojmë. Duam që një prind që punon fort të arrijë që të mbuloj shpenzimet e fëmijëve të tij. Duam që fëmijët tan ta shohin të ardhmen e tyre këtu në Shqipëri. Duam që djemt dhe vëllezrit tan që kanë emigruar jashtë ta shohin mundësinë e kthimit për ta ndërtuar jetën pranë familjes. Duam që qeveria të kujdeset për të gjithë shqiptarët e jo vetëm për disa pranë saj. Duam që Shqipëria t'ju përkasë të gjithë shqiptarëve. Rama nuk ka hedhur hapa përpara këto 8 vite, por na ka dhënë mjaft arsye për ta dëshiruar ndryshimin. Ndaj, për Shqipërinë tonë, ne gratë do ta sjellim ndryshimin. Më datë 25 prill, ne do të votojmë Partinë Demokratike dhe Aleancën për ndryshim. Do të votojmë numrin 9 për të risjellë shpresën. Shqipëria fiton.